Vëzhgimet e para të ekspertëve gjatë censusit të shpendëve ujor dimërues flasin për ulje të numrit të tyre krahasuar me vitet e mëparshme, për shkak të ndryshimeve klimatike të cilat nuk kanë prekur vetëm Shqipërinë. Me ndikimin e faktorëve siç është siç janë ndryshimet klimatike globale, numri i individëve të specieve të ndryshme pa popullatë përgjithshme e shpendëve dimërues është duke rënë dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh në gjithë mezeun. Profesor shumë ka thotë se rritja e temperaturave nuk është faktori vetëm që disa shpend po rrezikojnë zhdukjen e liqenit në Pogradecit. Ka të dhëna të sakta për disa shpend të cilat ja ushqehen me në pjesën e bregut të liqenit me rrëhër, janë shpend me skip gjatë, të cilat pothuajse po rrezikohen. Në Pogradec ne kemi parë një specie të tillë, quhet Galinago Galinago, e cila e kemi ndeshur vite përpara, tani pothuajse nuk e kemi ndeshur në vitet e fundit. Ndërtimet e fundit, platformat në liqen padyshim që do ta cenojnë këtë gjë, që është një element shumë negativ. Kjo është zonë UNESCO dhe pa dyshim ndërtimet të tillë për me opinionin tim janë përkundrejt shëndetshmërisë së një ekosistemi akuatik. Gjatë vëzhgimit në liqenin e Horit është konstatuar një specie e re. Zakonisht ne shohim në liqenin e Pogradecit, liqenin e Okrit, pra rreth 25-27 lloje. Si vjet kemi një specie të re, bëhet fjalë për gjelezën skip holl, të cilin e kemi parë në afërsitë të Tushemishtit. Krahas ekspertëve, procesi të censusit që kanë nisur që nga e shtuna, i janë bashkuar shumë vulletar dhe pasionant të natyrës, ndërsa pamje nga puna në teren, kanë darë edhe Kryeministri Rama.